Ndalëm për Farmagan. Ju kam treguar problemin tim me dermatitën. Me Farmagan i tregova çfarë problemi kisha dhe më zgjodhi gjithmonë, faktikisht më sugjeron këtë setin këtu, që është sensitiv për skalpin dhe kam rënë rehat faktikisht. Por dhe produktet nga 8 Point Hair, I love them. Unë mora të Extreme Gel për ato modelet e mia të çuditshme që i bëj të duken kështu si flok falso. Është ky xheli këtu që i mban shumë fort. And yeah, kam rënë shumë rehat në këto 3 vite, me këto Farmagan dhe Point Hair, të paktën për flokët. Pasi pas fermës unë mësova dermatit dhe nice to meet you. E kam zbuluar. E të dini sa herë e kam dëgjuar si kompani dhe më në fund, ja, e takova. Hey, ç'kemi, Juliet, ça bëre, si je? Ej, kam dëgjuar very good reviews për gjitha produktet e Juliet Armand. Dhe të them vërtetën, isha tepër kurioz. Kam parë që disa nga artistët që unë punoj, Ronela ka patur dhe Tuna në një fazë jetë Juliet Armand. Por ja që më erdhi momenti që dhe unë të përballesha me kompaninë. Çfarë është kjo, më trego? Njëra është për tan, serum, që para se të dalim në diell, ta ushqen, tjetra është për proteksion mbrojtje. Okej, ja këtë do marrë, super, perfekt. Hello, hello, jam këtu tek Mada Cosmetic dhe faktikisht erdha dhe mora gjithë setin, që kështu këtu gjeni vetëm tre produkte, se i kam marrë shumicën. Kam po pas dhe produktin më të ri që quhet Relibon Pro, është Muscle Relief Oil dhe Muscle Relief Derma Comfort, pra përdoret kremi dhe pastaj vaji. Dhe përdoret kur ke dhimbje muskulare, kur je i ftohur apo i ftohur në muskuj, do me thënë, dhe më thanë që është rezultat perfekt. Unë ftohem shumë shpejt, saktësisht, thua se një herë në 2 javë nga muskujt, që kështu do ta provoj dhe do ju them sa më shpejt. Është e vërtet, çdo anë imja ka një të mirë. Atëherë, Presiderm është viti i tretë që unë i kam shumë xhan edhe marr goxha produkte nga Presiderm. O, sa po bërtas, po është e vetmja mënyrë që unë të dëgjohem. Ka goxha produkte. Është kjo linja këtu Diamond, e cila është për faktikisht për lëkur pak më të mendoj mbi 40 plus, sepse është për lëkur më sensitive. Ka këto këtu gift collection që mund i merrni gift sete. Produktet bestseller në Greqi dhe në Shqipëri. Në Greqi kam dëgjuar se kam shumë shok andej dhe kur i reklamoj gjërat, më thonë: "Έλα ρε, έχει και εδώ Presiderm. Ka dhe këtu Presiderm." Dhe linja sunscreen, që unë i kam të dyja dhe i kam përdorur në plazh. Kjo është fantastike sepse është on the move, e përdorni e spray, kurse këto është versioni klasik. Dhe mos harroni kur vini këtu, të shtini të rrotën këtu dhe të zbuloni çfarë ke. Oh, një sekond ta skanoj një herë. Skanova dhe më ra 20% ulje në blerjet e mia të Presiderm. Që kështu? Mund të vini dhe të tentoni dhe juve fatin tuaj.